Përshëndetje të dashur nxënës së klasës së 6. Tema e ditës së sotme është rrjetat ushqimore. Së bashku ne kemi trajtuar zinxhirët ushqimorë, që është një mësim ndihmës për trajtimin e kësaj teme. Le të fillojmë së bashku. Në një ekosistem, gjallësat janë të varura nga njëra tjetra. Po çfarë është një ekosistem? Një ekosistem është mjedisi plus gjallësën. Pra nëse e them si barazim kimik, do të thoshja që ekosistemi është i barabartë me mjedisin plus gjallësën. Pra prania e faktorëve abiotik, që është faktorët mjedisor, klimaterik, dhe faktorët biotik që janë gjallësat. Gjallësat dhe mjedisi formojnë një ekosistem. Kjo figurë këtu tregon disa gjallësa që janë pjesë e një ekosistemi. Çfarë kuptoni me termin habitat? E mbani mend? E kemi thënë së bashku. Habitat është vendbanimi që një gjallësë zgjedh për të jetuar. Pra vendi ku gjallësa zgjedh për të jetuar quhet habitat. Çfarë tregon një zinxhir ushqimor? Një zinxhir ushqimor tregon lidhjet ushqimore midis gjallësave. Nëse kujtoni, kemi thënë që çdo zinxhir ushqimor fillon me një prodhues, vazhdon me konsumatorin e parë që do të jetë në barën ngrënës, konsumatorin e dytë që do të jetë një mish ngrënës, edhe e kështu me radhë deri tek halka e fundit që janë dekompozuesit ose shpërbërësit. Ne të fillojmë tani me analizën e rrjetës ushqimore. Nëse ju shikoni, të gjitha gjallësat që janë në figurë, jam e sigurt që ju jeni në gjendje të ndërtoni zinxhir ushqimor. Ndërtojmë së bashku disa prej tyre. Për shembull, bim, urith, shqiponj. Bim, urith, shqiponj. Manafer, urith, buf. Manafera, urithi dhe bufi. Bim, lepur, dhelpër, është një tjetër zinxhir ushqimor. Bim, urith, dhelpër, është një tjetër zinxhir ushqimor. Dhe mund të ndërtojmë disa të tjerë. Çfarë vini re në të gjithë këto zinxhir ushqimor që ne ndërtuam? Vëm re, pikë së pari që të gjithë fillojnë me një bim. Vëm re gjithashtu që konsumatori i parë në tre prej këtyre është urithi. Çfarë do të thotë kjo? Pra urithi nuk konsumohet vetëm nga shqiponja, por konsumohet edhe nga bufi, konsumohet edhe nga dhelpra. Në këtë moment themi që kemi një ndërthurje të zinxhirëve ushqimore, dhe kjo ndërthurje e zinxhirëve ushqimore formon pikërisht rrjetën ushqimore. Shigjetat që kalojnë, pra këto shigjetat e kuqe që ju vini re, tregojnë rrjedhën e energjisë brenda rrjetës ushqimore, pra mënyrën se si rrjedh energjia. Dhe energjia kemi thënë rrjedh nga prodhuesi te konsumatori i parë, te konsumatori i dytë e kështu me radhë. Ekosistemet mund të jenë një pyll, mund të jetë një liqen, mund të jetë një livadh, pra janë të ndryshme. Gjithashtu mund të jetë një ekosistem ujor, pra jo vetëm toksor, por dhe ujor. Edhe në një ekosistem ujor kemi një rrjet ushqimore, numri i gjallësave është shumë i madh dhe ato ushqehen me njëra tjetrën për të fituar energjinë e nevojshme që atyre i duhet për të kryer proceset jetësore. Fitoplankton, zooplankton, jo vertebror, peshk, peshkaqen. Fitoplanktonët e kemi theksuar janë gjallësa mikroskopike bimore. Zooplanktonet janë ujore, zooplanktonet janë gjallësa të vogla shtazore. Jo vertebrorët, vini re, jo vertebrorët janë ato që të gjitha gjallësat që nuk kanë një shtyllë kurrizore, janë gjallësa të vogla nëpër masa që nuk kanë një shtyllë kurrizore. Peshk dhe peshkaqen. Ky është një zinxhir ushqimor i përgjithshëm, jo me emra të përvetshëm, që krijon pra lidhjen ushqimore me njëra tjetrën. Zooplanktoni ushqehet me fitoplanktonin, duke marrë kështu energji prej tyre. Jo vertebror mund të ushqehen me zooplankton, jo vertebror të ndryshëm, peshq të ndryshëm me jo vertebror dhe peshkaqenët që ushqehen me peshq.
Tani së bashku do të bëjmë edhe një herë një përkufizim mbi prodhuesit dhe konsumatorët. Pra tham që prodhuesit janë bimët dhe janë gjallësa që e sigurojnë vetë ushqimin nëpërmjet një procesi që quhet fotosintezë. Konsumatorët janë heterotrofë që e ndryshe, për arsye sepse e marrin ushqimin në mënyra të ndryshme. Hetero do të thotë ndryshëm, trof do të thotë ushqim. Ta shpjegojmë edhe pak më poshtë. Konsumatorët nuk mund ta përgatisin vetë lëndën ushqimore, por e marrin të gatshëm nga gjallësat e tjera. Nisur nga zinxhirët që unë thash më lart, le ti klasifikojmë tani në një tabel si prodhues dhe konsumator. Në qoftë se shikojmë vetëm zinxhirët që unë kam zgjedhur. Atëherë, jemi duke thënë që prodhuesit është manaferra, bim, manafer, pra kemi manaferën dhe bimën. Këto kemi dy prodhuesit. Bima mund të jetë një lloj varieteti i caktuar, ëh? Konsumatorët, siç tham, janë të gjithë ato që nuk janë bim, duke përjashtuar dekompozuesit që i quajmë dhe i kemi hallk më vete. Kush janë? Urithi, lepuri, miu, bufi, shqiponja dhe ilpra. Jeni duke i parë dhe ju dhe themi që të gjithë këto janë konsumatorët. Prodhuesit quhen autotrof. Auto do të thotë vetë, trof do të thotë ushqim, pra vetë ushqyes, pra që i prodhojnë vetë lëndën organike me anë të procesit të fotosintezës, tam pak më parë. Konsumatorët mund të jenë herbivor, karnivor ose omnivor. Çfarë do të thotë herbivor? Mund kemi konsumatorë që ushqejnë vetëm me barë. Dhe këto quhen herbivor. Konsumatorët që ushqehen vetëm me mish quhen karnivor dhe konsumatorët që han edhe barë, edhe mish, pra edhe bimë edhe mish, quhen gjithçka ngrënës dhe janë omnivor. Gjithashtu, termi përgjithshëm themi që konsumatorët janë heterotrof, pra e marrin ushqimin të gatshëm. Një pyetje kisha për juve. Njeriu ku klasifikohet? Është prodhues, konsumator, heterotrof, herbivor, karnivor? Atëherë themi, njeriu është konsumator, pra e merr ushqimin e gatshëm. Ushqehet edhe me bim, edhe me mish, me kafsh. Kështu që është një omnivor. Duke ju uruar një ditë të këndshme, miru pafshim në mësimet të tjera.